Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 9. Ardian Qapja, një emër i njohur për drejtësinë dhe i përfolur si i përfshirë në një sër ngjarjesh kriminale, është plagosur pranë banesës së tij në Elbasan. Dyshohet se ai u qellua me snajper nga 5 persona të cilët u futen në lagjen e tij. 55 vjeçari ndodhet aktualisht në gjendje kritike për jetën në spitalin e traumës në kryeqytet. Ardian Qapja ka rënë sërish prej një atentati. 55 vjeçari, një emër i njohur për drejtësinë dhe i lakuar në disa ngjarje kriminale, është qelluar në shtëpinë e tij në lagjen e Min Matraxhiu në Elbasan. Një grup prej 5 personash dyshohet se u futën në lagje dhe qelluan drejt tij me snajper dhe armë të tjera. Kjo është banesa Ardian Qapjes, ku mendohet se ai mbeti plagosur mëngjesin e sotëm. Sipas burimeve nga policia, Ardian Qapja ndodhej në obor dhe është qelluar me armë zjarri. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar momentin e ngjarjes. 2 persona dyshohet se kanë qelluar me armë. Një tjetër ka qenë në drejtim të makinës dhe 2 të tjerë janë pozicionuar për të ruajtur zonën nga frika e ndonjë kundërpërgjigje me armë. Një nga plumbat e ka kapur Qapjan në shpatull. Kur është rrëzuar, ai ka marrë edhe dëmtime në kokë. Por dyshohet se plumbi ka ardhur nga kodra përballë shtëpisë së tij dhe jo nga personat që ishin futur në lagje. Pak minuta pas atentatit, një makinë tip Volkswagen u gjet e djegur në Fushëmbret, në afërsi të metalurgjikut. Policia thotë se ajo është makina e atentatorëve. Një snajper me numër serie të fshirë u gjet në makinë. Ajo ishte e mbushur edhe me municione. Shpërthimi i tyre teksa makina kishte marrë flak, plagosi në këmbë zjarfiksin Dashamir Muhaxhiri, 38 vjeç. Ai ka treguar edhe momentin e plagosjes në kohën që ndërhyri të shuante zjarrin. Shpërtheu një preva diçka, nuk e di. Ka pasur. Autorët, pasi kanë lënë mjetin e përdorur në atentat, kanë marrë një makinë tjetër për t'u larguar drejt Peqinit. Autorët zgjodhën zonën e Fushëmbretit në Elbasan, 300 metrë larg varrezave, për të djegur automjetin me cilët kryen atentatin. Makina rezulton e vjedhur në Fushkruj, edhe targat po ashtu janë vjedhur në këtë qytet. Pronari i vërtet i makinës e ka denoncuar vjedhjen e automjetit të tij. Ardian Qapja ka shkuar fillimisht në spitalin e Elbasanit në orën 9:37 minuta. Familjarët e tij u thanë mjekëve se ai kishte rënë nga shkallët, një version i pabesueshëm që vuri në alarm policinë. Kur gjendja e tij u përkeqësua, Qapja u nis drejt spitalit të traumës në Tiranë. Sipas bluzave të bardha, gjendja shëndetësore e 55 vjeçarit është kritike për jetën, ndërsa ambientet e jashtme të spitalit ruhen nga forca të shumta policore. Ky është atentati i tretë që i bëhet Ardian Qapjas. Në vitin 2017 ai u ka shpëtuar 2 atentateve me armë dhe eksploziv. Për ngjarjen e mëngjesit, policia ka shoqëruar 12 persona. Pista kryesore e hetimeve mbeten konfliktet e vjetra mes grupeve kriminale në Elbasan. Shtatëmbëdhjetë raste të reja infektimesh me koronavirus janë regjistruar përgjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë. 2 prej tyre janë mjek dhe 1 infermier, ndërkohë vatrat më aktive janë Tirana, Shkodra dhe Kruja. Tirana dhe Shkodra janë qytetet me vatra të reja të virusit COVID-19. Nga 17 rastet e evidentuara nga epidemiologët, shumica janë në këto 2 qytete. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime për raste të dyshuara COVID-19 dhe për cilave kanë rezultuar 17 raste pozitive. 8 raste janë në Tiranë, 6 raste në Shkodër dhe 3 raste në Kamës. Rastet e konfirmuara janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive, por dhe raste të reja, përkatësisht në proces hetimi në Tiranë dhe në Shkodër. Mes të infektuarve janë dhe 3 mjek e infermier në spitalet publik dhe atë privat. Janë testuar në 24 orët e fundit dhe 19 personel shëndetësor, prej cilve 3 kanë rezultuar pozitiv, si kontakte të mëparshme. Edhe numri të hospitalizuarve ka pësuar rritje. Është shtuar numri i rasteve në spitalin infektiv në qendrën spitalore Nën Tereza. 34 raste të prekur janë të hospitalizuar, prej cilve 6 janë në terapi intensive, 2 janë të intubuar. Nga 1263 persona të prekur nga koronavirusi, në vend janë vetëm 284 persona aktiv me COVID-19 të shpërndarë në Tiranë, Shkodër, Kruj dhe Kamës. Kanë hyrë në fuqi rregullat e reja për kalimin e kufirit mes Shqipërisë dhe Kosovës. Autoritetet kosovare tashmë nuk kërkojnë testin e koronavirusit dhe as karantinën 7 ditore.
Nga mesnata është hapur tërësisht kufiri Kosovë-Shqipëri. Qeveria e Kosovës dje mori vendim që nga dita e sotme qytetarëve të Shqipërisë të mos u kërkohet testi i COVID-19 dhe nuk kanë më nevojë të izolohen për 7 ditë në Kosovë. Megjithatë, të gjithë qytetarët që hyjnë në territorin e Kosovës do të nënshtrohen kontrolleve të detajuara mjekësore në kufi. Pikën kufitare në Vërmicë ka vizituar Ministri i Shëndetësisë Armend Zemaj. Ju kisha lutur edhe juve edhe gjithë atyre që hynë në Kosovë të përçani këtë mesazhin e respektimit të masave. Nëse Instituti Kombëtar e shef se qytetarët nuk po i përfillin këto rekomandime, do të ndërmerr masa më rigoroze. Në Kosovë, ditëve të fundit ka filluar sërish rritja e numrit të prekurve me koronavirus. Vetëm dje ishin 40 raste të reja, duke rritur numrin e përgjithshëm të prekurve në 1234, derisa të vdekur deri më tash janë 31 persona. Ndërkohë, vijojnë të shtohen të prekurit nga COVID-19 në Maqedoninë e Veriut, 127 raste të reja dhe 3 viktima të tjera janë regjistruar gjatë 24 orëve të fundit. Autoritetet ndërkohë vijojnë që të këshillojnë qytetarët të respektojnë masat, por në fakt numri i infektimeve të reja vijon të mbetet i lartë. Në Maqedoninë e Veriut vijon të jetë i lartë numri të prekurve nga COVID-19, shënohen 127 raste të reja dhe 3 viktima, më shumë se gjysma e të infektuareve shënohen në Shkup. Nga MSH-ja thonë se vala e dytë është si rezultati të tubimeve familjare gjatë Ramazanit. Analizat e 7 ditëve të fundit tregojnë se vatrat kemi arritur të mbajmë në kuadër të tërësive territoriale, ora policore këtë fundjavë ndihmojnë në qasjen më të lehtë të testimit. Rreth 65% të prekurve nga koronavirusi në Shkup janë të ndërlidhur me raste të njohura. Autoritetet bëjnë thirrje për respektim të masave. Nëse nuk respektohen masat, ne vetëm mund të zgjasim këtë agoni e cila zgjatën me disa muaj. Me kërkesë të Komisionit për Sëmundje Infektive, qeveria e Maqedonisë së Veriut gjatë ditës së nesërme duhet të vendosë nëse do të kthehen sërish masat restriktive, më konkretisht ora policore. Mirë po në bazë të disa spekulimave, flitet se ora policore në disa vendbanime të cilët tani janë më vatra të infeksionit, Shkupi, Tetova, Kumanova dhe Shtipi, ora policore do të fillojnë nga ora 22 dhe do të zgjas deri në orën 5 të mëngjesit. Qeveria pritet që të miratoj së shpejti heqjen e tatimit mbi vlerën e shtuar për biznesin e vogël. Televizioni Klan mëson se bëhet fjalë për bizneset me xhiro mbi 14 milion lek, numri i të cilëve arrin në 32.000. Pas marrjes së vendimit për heqjen e tatimit mbi fitimin për biznesin me xhiro deri në 14 milion lek, qeveria pritet të miratojë dhe një vendim tjetër i cili do t'i hapë rrugë ndryshimeve të ligjit për tatimin mbi vlerën e shtuar. Burime konfidenciale për televizioni Klan bëjnë me dije se ekspertët e grupit të punës për planin e rimëkëmbjes ekonomike kanë finalizuar një draft i cili do të heqë të vëshëm për të gjithë bizneset me xhiro deri në 14 milion lek në vit. Kjo kategori ka numrin më të madh të ndërmarrjeve në Shqipëri dhe pritet që për këtë grup të hiqet tatimi mbi vlerën e shtuar prej 20%. I vetmi diskutimi mbetur në këtë variant është nëse do të ketë heqje tërësisht të TVSH-s, që bizneset të mos jenë të kësaj përgjegjësie tatimore, apo ata të mbeten në sistemin e TVSH-s dhe të marrin në fund të vitit rimbursim për taksën e paguar. Brenda grupit të punës ka 2 qëndrime të ndara për këtë çështje, të cilat lidhen dhe me mundësinë e krijimit të hapësirave për evazion fiskal. Pritet që nga kjo nisëm e cila do të miratohet brenda këtij sesioni parlamentar, të përfitojnë 32.509 biznese. Taksa njësoj si tatimi mbi fitimin do të hiqet deri në fund të vitit 2029 si pjesë e planit të rimëkëmbjes së ekonomisë pas krizës që shkaktoi COVID-19. Hiqja e tatim fitimi do të lehtësojë kategorinë e bizneseve me xhiro nga 5 deri në 14 milion lek në vit, të cilët paguajnë 5% taks çdo vit, ndërsa ata me xhiro 0 deri në 5 milion lek në vit e kanë ngarkesën tatimore 0. Ka nisur këtë të hënë procesi i regjistrimit të pronave në Bregdetin e Jugut, duke i dhënë fund kështu një historie 10 vjeçare të mungesës së certifikatave të pronësisë pikërisht në këtë zonë. Kreu i kadastrës Artan Lajme ka deklaruar se procesi përfundon brenda pak muajsh dhe u hap rrugë investimeve të mëdha në sektorin e turizmit. Ka nisur pas më shumë se 2 dekadash procesi i regjistrimit të pronave në Bregdetin e Jugut. Agjencia Shtetërore e Kadastrës nis të hënë regjistrimin e pronave në Palaz, Dërmi, Vunon, Lukov, Gjilek, Ilias, Himar dhe Nivic. I premtoj të gjithë banorëve të këtyre zonave
se kësaj radhe shteti shqiptar do ta çojë deri në fund këtë proces. Hipotekimi pronave do të bëhet në të gjitha proceset e njohjes së tokës dhe pasurisë së patundshme, që nga tokat e përfituara me ligjin 7501, për të cilat shumë banor kanë akte të marrjes së tokës në pronësi, shtëpitë e vjetra tradicionale, objekte në proces legalizimi, prona të vjetra dhe objekte të privatizuara, por dhe regjistrimi pasurive shtetërore, prona publike, kullota, pyje e të tjerë. I gjithë procesi i regjistrimit do të kryhet dhe monitorohet nga ekipet tona të dërguara nga Tirana. E bëjmë këtë edhe për shkak të ekspertizës më të mirë, që është e grumbulluar pikërisht pranë Drejtorisë Përgjithshme të Kadastrës këtu në Tiranë, por dhe për shkak të shmangjes konfliktit interesit midis punonjësve lokal. Artan Lajme kërkoi besim dhe bashkëpunim nga banorët e zonave për të ofruar dhe plotësuar dokumentacionin që kërkohet. Procesi do të zgjatë disa muaj dhe kështu do të krijohet mundësia për investime serioze në zonën e jugut të vendit. Që nga i pronari që do që të hapi 1, 2 apo 3 dhoma për turistët ke shtëpia e vet, dhe deri te komplekset dhe hotelet turistike të mëdha. Në total, procesi do të trajtojë 16.500 pasuri private, 5.200 prona shtetërore dhe pritet që afërsisht 8.000 banorë të këtyre zonave, rezident apo emigrant, të marrin certifikatën e pasurisë së pronës së tyre. Do të flasim tani për zhvillimet politike në vend, kështu marrëveshja mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për reformën zgjedhore në Këshillin Politik është kundërshtuar nga deputetët e opozitës brenda në parlament. Në një letër të firmosur nga kryetarët e 3 grupeve parlamentare, ata thonë se nuk do t'i votojnë pazaret që janë bërë jashtë institucioneve. Opozita parlamentare ka kërcënuar sërish se nuk do t'a votojnë marrëveshjen Rama-Basha për reformën zgjedhore pa u plotësuar kushtet e saj. Përmes një letre publike drejtuar kryeministrit dhe kryetarit kuvendit, 3 kryetarët e grupeve parlamentare të opozitës theksojnë se nuk do të votojnë asnjë ndryshim për ligjin elektoral nëse nuk plotësohen 2 kushtet e tyre: listat e hapura dhe votën e emigrantëve. Ju kërkojmë që të mos bëhet asnjë hap procedural në Kuvendin e Shqipërisë për fillimin e implementimit të pazarit të dakordsuar jashtë institucionit të Kuvendit të Shqipërisë, sepse në të kundërt ne do të jemi jashtë sallës së Kuvendit duke pritur tek dera që maxhoranca t'i thras mendjes. Përfaqësuesit e opozitës parlamentare u thirrën dhe nga ambasadori amerikan Yuri Kim në rezidencën e saj në lidhje me votën pro reformës, por pas takimit ata deklaruan se nuk do ta votonin pazarin e bërë nga partitë e mëdha. Maxhorancës i duhen vetëm 6 vota plus për të miratuar ndryshimet në kodin zgjedhor në parlament. Ndërkohë, Kuvendi ka gati ndryshimet në kodin elektoral për të cilat u ra dakord në marrëveshjen mes maxhorancës dhe opozitës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe përdorimi i teknologjisë janë risitë e vetme të këtij drafti. Pas arritjes së marrëveshjes mes maxhorancës dhe opozitës, Kuvendi ka tashmë gati ndryshimet e bëra në kodin elektoral. Drafti përfshin amendime që lidhen me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kompetencat e këtij organi lidhur me votimin e emigrantëve, si dhe procedurën për futjen e teknologjisë në zgjedhje. Në vitin 2021, KQZ-ja si organ përgjegjës për organizimin dhe administrimin e proceseve elektorale do të jetë ndarë në 3 organe: Komisioneri Shtetëror, Komisioni Rregullator dhe ai i ankimeve dhe sanksioneve. Komisioneri zgjidhet nga Kuvendi për një mandat 7 vjeçar të përtëritshëm. Edhe nën Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve, që i është lënë opozitës, zgjidhet nga Parlamenti për një periudhë 7 vjeçare me detyrën për të monitoruar dhe mbikëqyrur implementimin e teknologjisë për identifikimin biometrik, rekrutimin dhe trajnimin e zyrtarëve zgjedhor. Saka që edhe Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve përbëhet nga 5 anëtar, të cilët zgjidhen nga Kuvendi për një mandat 9 vjeçar. 2 janë kompetencat që jepen me ligj KQZ-s në këto ndryshime. E para ka të bëjë me teknologjinë dhe e dyta me votën e emigrantëve. Sistemet apo pajisjet e teknologjisë informacionit që do të përdoren në zgjedhje do të implementohen me projekte pilot, të cilat duhet të përfshin jo më shumë se 20% të zgjedhësve. Pavarësisht nga ky rregull, në zgjedhjet e para për Kuvendin pas hyrjes në fuqi të ligjit, identifikimi biometrik do të shtrihet në 100% të zgjedhësve. Por në rastet kur nga testimi parazgjedhor rezulton se sistemet apo pajisjet shfaqin defekte apo pasaktësi operacionale, që mund të cënojnë integritetin e tyre apo të procedurave, atëherë KQZ-ja mund të vendosë zbatimin e procedurave manualisht dhe të heqë sistemet apo pajisjet nga përdorimi në zgjedhjet e radhës. Si kundër më herët, palët kanë rënë dakord në dispozitën tranzitore. Sqarohet se mosmarrëveshjet elektorale do të shqyrtohen nga trupa e Kolegjit të Apelit, me gjyqtar që më parë do të kenë kaluar vetingun.
Partia Socialiste i sugjeron presidentit që të dekretoj 9 majin si datën e ardhshme të zgjedhjeve parlamentare. Mazhoranca po ashtu i ka kërkuar kreut të shtetit që të respektojë procedurën për zgjedhjen e kryetarit të ri të kontrollit të lartë të shtetit. Mazhoranca përjashton çdo mundësi për zgjedhjet parakohshme lokale dhe i kujton presidentit detyrimin për një datë zgjedhjesh për bashkitë ngelura pa kryetar. Fushatën e lajmëruar nga Lulzim Basha për përzgjedhjen e kandidatëve për deputet dhe kryebashkiak në bazën e demokratëve, shumica e vlerëson si një strategji për të mbajtur antarësinë të angazhuar. Nuk di se si të mbaj Xhelal Mziun me gajret, zgjedhjet për organet e pushtetit vendor duhet të jenë 15 prill, 15 maj të vitit 2023. Për presidentin, Balla ka dhe një sugjerim për datën e zgjedhjeve në vitin 2021. 9 maj i vitit 2021 është një datë shumë kuptim plot për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, është jo vetëm dita e Europës, po edhe dita fitores mbi fashizmin. E duke folur për kreun e shtetit, kreu i grupit parlamentar socialist i kërkon atij të respektojë procedurën për konsultimin me parlamentin për kandidatët për kreun e ri të kontrollit të lartë të shtetit. Detyrimisht nga vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të konsultohet me kuvendin. Balla nuk zbulon kush do të jetë vota për kandidaturën e 4 të presidentit për këtë institucion, pas rrëzimit të 3 kandidaturave të mëparshme, por lot kuptohet se mazhoranca do të avancojë me propozimin për të emëruar një zëvendës kryetar për kontrollin e lartë të shtetit si një mekanizëm zhbllokues. Këto janë çështje që duhen adresuar në të ardhmen. Lidhur me opinionin e fundit të Venecias për një nga ligjet e paketës së anti-shpifje, Balla kujton se është draft paraprak, ndaj nuk preferon që të komentojë. Presidenti Ilir Meta ka kthyer për rishqyrtim në Kuvendin e Shqipërisë ligjin për tatimin mbi vlerën e shtuar, i cili parashikon përjashtimin nga TVSH-ja për jahtet dhe mjetet e tjera lundruese me qëllim argëtimin. Arsyet e mosdekretimit të këtij ligji nga kreu i shtetit janë zgjerimi i përjashtimeve nga taksa e TVSH-s dhe ulja e të ardhurave në buxhetin e shtetit. Presidenti Meta thotë se ligji ka një natyrë klienteliste dhe synon të përjashtojë nga barra tatimore një kategori të caktuar individesh, të cilët janë të pasur dhe në vetvete nuk përmban si nisëm as karakter social dhe as impakt ekonomik. Godina e Akademisë Arteve është nështruar një rekonstruksioni të plot. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se investimet në infrastrukturën e arsimit të lartë do të vijojnë. 10 muaj pasi nisi rekonstruktimi i saj, godina historike e Akademisë Arteve ka këtë pamje. Ndërhyrja në ndërtesën që është pjesë e trashëgimisë kulturore u bë si angazhim i marrë në kuadër të paktit për universitetet dhe sipas vetë drejtuesve të tij e ka transformuar atë jo vetëm në fasadë, por dhe në ambientet e brendshme, duke krijuar kushte të përmirësuara për artistët. Ne kemi edhe lart, nuk ligjohen faktikisht, nuk shqetësojnë më. Brenda janë për sparë. Si ish student dhe ish pedagog i këtij universiteti, kryeministri nuk e fshe nostalgjin. Që bëm atë mbledhjen me kurani saj. Ai premton se transformimi do të vijojë, madje është menduar dhe për lëvizjen e përkohshme të studentëve. Tek investimi kemi kampusin lart, kemi akademinë e policisë, kemi edhe akademinë e arteve. Brenda vjeshtës besoj do të fillojmë. Kemi disa ide për lëvizjen e përkohshme për themi. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vijon turin e tij të takimeve me biznesin e vogël. Ai ka qenë në Elbasan ku sërish akuzoi qeverinë se u ka marrë frymën sipërmarrësve. Moza Gjiasani. Bugaçja më e mirë e Elbasanit. Faleminderit. Turi takimeve me biznesin e vogël e gjeti kryedemokratin Basha në Elbasan, në një nga byrektoret e këtij qyteti. Sa herë kanë ardhur kanë marrë bugaçën këtu dhe ma kanë sill, sot ka marrë me ble vet bugaçën. Faleminderit. Është specialiteti i Elbasanit dhe kruasanti i Shqipërisë. Apo jo? Po. Mund ta qyp kruasantin e Shqipërisë. Patjetër. Akuzat ndaj qeverisë se po i merr frymën biznesit të vogël i vijoi edhe nga Elbasani. Kemi gjithë keqen. Ja, gjalpi shkrim. Kemi ndyra. Keqen e kemi diku tjetër më duket. Më të keqe se ndyrën kemi gjatë tjetër, apo jo? Ata që në rrit taksat? E kemi. Mungesa e ndihmës nga qeveria, tha kreu i opozitës, po e çon drejt falimentimit si përmarrjen e vogël. 70% e ekonomisë është biznesi i vogël. Po iku biznesi i vogël, mori fund ekonomia. Këtë i tham fillim.
Çojë lekët njerëzve, mos i maj për 5 oligarkë, se do filloj kriza. Ja ku jemi tash. Ndaj dhe për daljen nga kriza, qytetarët i ftojnë të votojnë alternativën dhe programin e Partisë Demokratike në zgjedhje. Lekët e taksave tuaja i ka bëu luks për vete, shëtitje me charter, ja ka dhënë oligarkëve, prandaj ka ardhur ekonomia këtu. Si ta heqësh? Me vot, bashkohemi të gjithë me votë ta heqim. Inshallah. Edhe do ju kthejmë lekët e taksave, do i kthejmë tek ju. Investime për ju, lehtësira për ju. Atë ju mbështesim, se sot keni nevojë më shumë se kurrë. Më herët kreu i opozitës uroi nga Normalja e Elbasanit edhe gjimnazistët për nisjen e provimeve të maturës. Dhe në fund do të flasim për tërmetin me magnitud 4.3 të shkallës Richter që u ndje në Tiranë dhe Durrës në orën 17:21 të pasdites së të hënës. Sipas Institutit të Gjeoshkencave, tërmeti ka pasur epicendrën në gjirin e Lalzit rreth 6 kilometra nën sipërfaqe. Dridhja e tokës ka qenë e fortë dhe është ndjerë mjaftueshëm tek qytetarët. Ndërkohë, edhe gjatë natës së kaluar është regjistruar një tjetër lëkundje e fortë me magnitud 3.7 e shkallës Richter. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Në vijim qëndroni me Aldo Morning Show.